Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit. Po shikoja Lazgushin atje, edhe po mendoja që mes Dianës dhe meje Lazgushi do zgjidhte Dianën. Kurse mes Dianës dhe atit PD-s, as nuk diskutohet, ati do i lëshonte qenin. Sepse në fakt jam për të ruajtur me qen këta të PD-s. Nga që jo vetëm që nuk din të bëjnë asnjë punë, po prishin rendin dhe qetësinë publike në çdo qytet, duke sharë, shpifur, bërtitur, dhe faktikisht bëjnë sikur ndjehen të stresuar edhe të keqardhur për demokracinë dhe ankohen pse unë them që duhet që qytetarët votojnë kandidatët tanë si e vetmja rrugë për të siguruar bashkëpunimin intensiv me qeverinë. Po ata e din shumë mirë që ne e dim edhe më mirë se ata se çfarë duan ata. Ata duan që duke nxitur paknajsi, duke rrotulluar thikën në plagët që i hapën vetë për kaq shumë vite dhe që ne kemi filluar t'i kurojmë. Dhe duke transformuar këtë fushatë në një betejë konfliktuale për politikën e madhe, të gënjejnë sa më shumë njerëz dhe të bëjnë që në përbashki të vendosin nga një zëdhënës të shqupit që jo të bëj punë, po e vetmja punë që duhet bëj, është të dali para bashkis edhe të vëri kujën që qeveria është e poshtër, që qeveria nuk e do këtë qytet, që qeveria nuk e ka mëndjen të ndimoj këtë qytet, që qeveria po i varfron njerëzit, po i shkatron, pra ndaj o burra, të rëzojmë qeverin. Qeverin le të aprovojnë mbas 2 vjetësh. Kjo nuk është një fushat për qeverin. Kjo është një fushat për si do të ndjehen në 4 vitet e ardhshme dhe çfarë investimi do të bëjnë me votën e tyre në 4 vitet e ardhshme familjet. Dhe prandaj unë duhet të drejtohem grave dhe vajzave. Jam shumë i lumtur një herë që shoh kaq shumë gra prezente këtu dhe kaq shumë vajza dhe jam shumë krenar që fal projektit ton, projektit të Aleancës për Shqipërinë Evropiane, projektit të Partisë Socialiste dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kemi arritur aty ku nuk imaginoj vetëm pak vitën parë, 50% gra në këshillat bashkiak të Shqipërisë. 32% është mesatarja e pranisë së grave dhe vajzave në këshillat bashkiak në Europë. Ne kemi 50%. Dhe nuk po them këtu tani atë Barsaletën e Saliut që ja kemi kaluar tjerëve, po them tjetrën që është shumë e vërtet. Ky vend ka shumë nevoj, ka një nevoj therse për të pasur sa më shumë gra dhe vajza në vendimarje, për të pasur sa më shumë gra dhe vajza në këshillat bashkiak që janë parlamentet e komuniteteve, dhe për të pasur sa më shumë gra dhe vajza për të garantuar që zëri i përfaqësuesve të komunitetit tjetë zëri që fletë për nevojat e tyre, për problemet e tyre dhe për zgjidhjet që duhen dhënë zbashku me kryetaren apo kryetarin e bashkisë. Dhe jo zëri i rrumpallës edhe i rrëmujës dhe i sherrit dhe i interesave të vogla që ka dominuar për 20 vjet me radhë këshillat e bashkive të komunave në Shqipëri. Nga ana tjetër, unë e di shumë mirë që burrat me mua janë dakord pavarësisht se e mohojnë, që ne në këtë 21 qershor duhet gjithë të dëgjojmë gratë në çdo shtëpi. Dhe sidomos ata burrat dhe djemtë pogradec që votojnë PD-n, këtë herë duhet hapin veshët mirë dhe dëgjojnë gratë, të dëgjojnë vajzat që kanë nëpër shtëpi. Sepse pyetja nuk është
çdo ndodh 21 qershor me qeverinë. Pyetja është me votën tonë do të mund ta përmirësojmë jetën e familjes tonë? Kush na e garanton se do kemi një çerdhe aty ku s'ka çerdhe apo një çerdhe më të mirë aty ku çerdhja nuk është e mirë? Na e garanton Diana apo na e garanton ai miku i qenit Lazgushit? Kush na garanton se do kemi një kopësht, një shkollë më të mirë? Na e garanton Diana apo na e garanton ai tjetri? Kush na e garanton se në qytetin ton do të mbaroj një epokë dhe do të hapet një epokë re ku do të ketë shumë më tepër cilësi në rrugë, cilësi në mjedis, cilësi bashkëtese për shkak të një ambienti publik të përbashkët të parë dhe të kuruar me kujdesin maksimal? Na garanton kjo grua apo na garanton ai burri? Dhe këto pyetje lidhen padyshim edhe me atë që thash në fillim. Me qeverinë, projekti ynë i rilindjes urbane është një program i tërë për të rilindur shpresën dhe besimin në çdo komunitet, duke rilindur qytetet. Dhe sot që qytetet nuk janë më bashkitë vogla të rrethuara nga vjetra e vjetra komuna, por janë qendra e bashkisë re, ku përfshihen të gjitha komunat rreth rrotull, e bën të domosdoshëm vazhdimin e këtij programi dhe thellimin e këtij projekti. Dhe juve keni një mundësi shumë të thjeshtë që komunitetet tjera mbase nuk e kanë. Mjafton të shikoni rrugën. E pat projektin e tyre? E pat një shteg dhish midis ndërtimeve pa leje, ku as nuk shikoje liçen, as nuk merre vesh ku po shkoje dhe ku të kapte frika derisa të dilja atje te bunkeri. E shikoni projektin tani? Një projekt i parë me rënj nga fillimi dhe i transformuar në një projekt zhvillimi urban, zhvillimi ekonomik dhe zhvillimi social. Dhe nuk ka mbaruar, sepse krahas me rrugën dhe krahas me pamjen fantastike të liçenit të Lazgushit, që ne e rikthyem pas kaq shumë vitesh që e fsheu barbaria e zaptimit të bregut liçenit për të ngritur gjithfarë lloj shëmtirash, ne do të nisim në javën e vijim projektin për qytetarët këmësor, për të reja dhe të rinj që duan të përdorin bicikleta, për më të moshuarit që duan të shtisin fëmijët e tyre, me një shëtitore që është shëtitoria më e gjatë në Shqipëri. Dhe gjithë kjo do të bëj që në Pogradec të rritet në mënyrë të ndjeshme prania e turistëve. Por do të bëj gjithashtu që së bashku me Dianën e ta qojmë më tutje projektin, sepse ne nuk do të mjaftojmë me kaq dhe nuk do t'i lëm faqet në anën tjetër të rrugës pre të barbarisë dhe të vazhdimit të avazit vjetër gjej një shesh e bëj një përshesh. Por do të zgjerojmë projektin e zhvillimit turistik dhe si që thash dhe atyre të rruga, nëse deri dje sa kalonim kufiri në anën tjetër të liçenit, na vinë dhe turp, të gjitha na vinë dhe turp, se shikonim një kontrast të tmerrshëm. I njëti liçen, e njëta bukurinë natyrore, i njëti thesar për zhvillim ekonomik dhe social, këtej një barbari, një shëmti, një pislëk, i pa denjë për ne si shqiptar, dhe në anën tjetër një mrekulli. Sot, ne nuk kemi më këtë ndjenjë, sepse ne po bëjmë detyrën tonë dhe edhe anën tjetër liçenit, do tjetë ashtu si që meriton kjo dhurat që Perëndia apo natyra i ka bërë Pogradecit. Letë marim unazën e Pogradecit. Atë po, e pra unë po ju them, së bashku me Dianën, pas 21 qershorit, ne do t'anisim
dhe t'jeni të sigurt që t'jeni të sigurt që brenda 2 viteve të para të mandatit Dianës, UNAZA do të jetë e përfunduar. Nuk po flas më shpejt se un dua që ti mbaj ato që them, se mund ta bëjmë dhe më shpejt, po po ju them brenda 2 viteve të para do të jetë përfunduar dhe do të jetë njësoj si me standardet e rrugës hyrëse. Por le të marrim rrugën tjetër, Gjukës Qafploç, e cila integron në bashkinë e re disa komuna dhe jep Mokrës dhe atyre komunave tjera një mundësi të re zhvillimi ekonomik dhe një mundësi të re zhvillimi social. Na u deshën 18 muaj për të riparë projektin me themel, një projekt skandalos, një projekt që do sillte më shumë shkatrim se sa do sillte zhvillim. Njësoj si të gjitha projektet e Saliut, që dhe aty ku vuri dorë për të ndërtuar një gjë, më shumë prishi se sa ndërtoi. Tani më është lidhur kontrata, puna do të filloj, dhe do tjetë parasyve tuaj, brënda 4 vjeqarit, një vepër e denjë për gjithë të zonë. Po letë marim nevojat e tjera, nevojat që ka, jo vetëm qyteti, po nevojat që kanë komunat, për të mbështetur, për të mbështetur, duke mbështetur prodhimin e tyre, duke mbështetur daljen e prodhimit tyre në treg, duke mbështetur ekonominë e tyre familjare. Këto nevoja, ne do t'i përballojmë së bashku me Dianën, sepse tani më bashkitë e reja do të kenë dhe një dimension që nuk e kanë pasur më parë, dimensionin e jetësimit të politikave bujqësore dhe blektorale. Dhe nuk do ketë më kanale ujitës të blokuar, nuk do ketë më kanale kullus të blokuar, nuk do ketë më që kur duhet ujë, s'ka, e kur s'duhet, ka aq me bollëk sa përmbytën të gjithë. Duke thënë të gjitha këto, unë dua t'ju siguroj se jo vetëm kemi qënë absolutisht të gatshëm të mbështesim propozimin për Dianën, por jemi absolutisht përkushtuar që Dianën dhe të gjitha kandidatet gra të Aleancës për Shqipërinë Evropiane t'i vendosim në kushtet që të ndërtojnë modelin e ri të kryetares së bashkisë. Modelin e shërbimit ndaj komunitetit, modelin e dëgjimit komunitetit, modelin e bashkisë hapur dhe e bashkisë që është shtëpia e përbashkët e të gjithë anëtarëve të komunitetit. Nga ana tjetër, duhet të pyesni gratë, ju burra, ku ta çoj votën në 21 qershor nëse dua transport? Dhe nëse dua që mos jetë më një histori furgonash, që çdo komunë ka furgonat e vet dhe aty ku ndahen komunat përplasen furgonat, po të jetë një sistem transporti i integruar për të gjithë bashkinë dhe të jetë një sistem transporti me standarde. Përgjigja është e thjeshtë. Gratë do t'ju thonë, Dianën më çfarë pyet? Kë pyet? Pse pyet? Po plerat. Plerat. Plerat që na mbytën nga të katër anët dhe që u kthyen në topa futbolli mes komunave. Njëra komunë i mblidhte, i çonte te kufiri i komunës tjetër. Komuna tjetër natën i merrte, ja lindte komunës tjetër. Dhe plerat bërin xhiro midis komunave, duke ndotur, duke helmuar dhe duke shëmtuar një pasuri të madhe që ne shqiptarët e kemi, që është pasuria më e madhe, që është bukuria e atdheut ton. Kush do merret me grumbullimin dhe me përpunimin e mbeturinave? Do merret ky që bën pallate këtu? Apo do merret Diana? Kush? Dhe sistemi i bashkive të reja e bën të mundur këtë gjë, sepse janë territore të integruara tani më dhe shërbimi është më i financueshëm,
dhe padyshim dhe më efektiv. Dhe e fundit, uji. Uji pishëm në të gjithë bashkinë. Diku s'ka problem, diku ka problem, diku ka shumë problem. Në çdo bashki të re. Dhe kjo reformë na e mundësin që të kalojmë nga një xhungël tubash dhe ujësjellësash me 400 gjoja pronar edhe me një 4000 përfaqësues pronar si aksioner nga këshillat bashkiake që zgjidheshin me flamur partie, jo me certifikat apo me diplomë teknike, në një sistem tërësisht të ri, ku çdo bashki do të ketë përgjegjësinë e vet, për ujësjellësin dhe për shërbimin me ujë, dhe ku garancia për këtë sigurisht do të jetë në radhë parë i zgjedhur juaj. Tani më thoni ju mua, ku mund të shkojë tjetër përveç se Diana vota në 21 qershor për ta garantuar edhe këtë shërbim? Bravo, më pëlqeve. Se po më shikoje deri tani me dyshim çe ka ky këtë punë që thot grat grat grat, po ti e di tani. Ah, se si të fort bëni në bërkafe, po kur shkruani te shtëpia, mbyllet dera, heqë dhe kapelen edhe pastaj je komplet zhveshur para gruas. Nëse ato të pijes nuk e përmenda unë tani, se ajo është historinë vete, po atë s'po e përmend. Prandaj miqtë e mi, mos dëgjoni fare historitë dhe prallat që tregojnë ata që kanë një hall të madh. Kanë një hall të madh se aty u mbeti dhe kryetari pa punë tani. Edhe duan punë për kryetarin. Kurse ne duam të rrisim punësimin real për njerëzit dhe duam votën për të pasur në çdo bashki një ministër, ministër të barabartë me çdo ministër në Tiranë, një ministër që të mund të vijë dhe të takohet dhe të diskutojë për projektet dhe të ngulë këmbë dhe të zbatojë ato projekte në bashkëpunim të ngushtë me qeverinë. Një kryetar bashkie i PD-s më çonte mesazh, më thoshte: "Zoti kryeministër, komuniteti im ka probleme urgjente, dua urgjent takim." Edhe unë i thash nesër në zyrë. Edhe ai ma ktheu jo në zyrë se më shoi. Tani, si mund të punohet? Imagjino, ja ta zëm për një moment, nuk ndodh, po ta zëm, zgjidhni ju këtë pallateve. Si mund të punoj unë dhe qeveria me të, nëse ky ka frikë se e shohin? Edhe sikur ky mos ketë frikë, tjetë trim. Problemi është që nuk është zgjedhur për të punuar për qytetin. Është zgjedhur për të mbajtur në punë kryetarin e shupit. Kështu që, miqtë e mi, zgjidhja është shumë e thjeshtë, ndërkohë që për reformat s'kam çfarë shtoj Bashkim Finos, është reformator shumë i vjetër dhe shumë i kolauduar se unë. Është udhëheqësi i reformës administrative territoriale. Po vetëm dua një fjalë tiën ta përsëris. Se na thon ku e keni këtë, ku e keni atë, ku e keni atë, ku e keni atë. Ndërkohë që ata e harrojnë, po ne nuk e harrojmë dhe njerëzit nuk e harrojnë, që kemi vetëm 18 muaj. 18 muaj dhe po jap vetëm një shifër. Në 18 muaj kemi shlyer më shumë se 500 milion dollar borxhe që Saliu na i la nën kuriz për ato rrugët që i la rrugëve. Për spitalet që i la pa ilaçe. Për shkollat që i la pa banka, duke i detyruar kompanit që t'i bërin ato me zorë dhe pa ju dhën lekët. Sikur ne mos kishim ato 500 e kusur milion të shlyra sot, po t'i kishim në dispozicion për të bërë më shumë, edhe më shumë mund të kishim bërë. Por një gjë është e sigurt, në 18 muaj kemi bërë për të bërë shtetë, ajsa nuk është bërë në tëra vitet e tyre të marrës bashku. Dhe ky ishte si të thuash dhe taksirati i socialistëve. Saliu hidh në erë e socialistët hajde vërë në vënd. Saliu shkatro e socialistët hajde të prapë për të ndërtuar. Me gjitha dhe ne nuk e kemi problem. Ndryshimi midis nesh dhe atyre është që ne ndërtojmë, ata shkatrojmë. Tani zgjedhja është e qartë. Po deshët
shkatroni në gjë, merrni shkopin e flamurit PD-s, edhe nisuni dhe votoni për atë, s'po them as kundërshtar, se kundërshtar nuk është ai, por për atë që ka Diana përballë. Po deshët që të vazhdojmë së bashku, një rrugë të nisur mirë, jagu e keni kryetaren e re të bashkisë, Diana Milen.